Të ndëruar shikues, për shëndetje, po fillojmë me magazinën informative Info Plus. Dy persona kanë vdekur dhe dy fëmijë kanë mbetur të lënduar në një aksident që ka ndodhur rreth orës 5 të mëngjesit të sotëm në magistralën Podujë Prishtinë, saksisht në fshatin Siboc. Aksidenti ka ndodhur mes një autobusi dhe një veture. Policia e konfirmoi se si pasoj aksidentit, lëndime të rënda trupore kanë pësuar 4 persona, ku si pasoj një grua e moshës 35 vjeç dhe një buri moshës 36 vjeç kanë ndruar jetë, ndërsa dy fëmijë të lënduar janë dërguar për tretman mjekësor. ...251 ushtarë të rinj janë shtuar forcës sigurisë Kosovës. Ceremonia e betimit u zhvillua në komandën e doktrinës dhe stërvitjes në Ferizaj, ku të pranishëm ishin ushtarak dhe zyrtar të qeverisë Kosovës. Ministri i Mbrojtjes Armend Mehaj tha se rruga e suksesit për FSK-n është e pa mundur pa aliatët e Kosovës si që janë shtetet e bashkuarat Amerikës dhe NATO. Vizioni, misioni dhe amaneti ynë është ndërsimi i Kosovës në NATO, ka thënë ministri Mehaj. E kuvendi është mbledhur sot sërish në seancë plenare për të vazhduar me 12 pikat e mbetura. Është shtyrë për seancën e radhës, shqyrtimi i dytë i projekt ligjit për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për financimin e subjekteve politike. Kuvendi Kosovës nuk e ka miratuar projekt ligjin për rregullimin e çmimit të produkteve medicinale të propozuar nga Partia Demokratike Kosovës. Arsyetimi i deputetëve të shumicës parlamentare ka qenë që një projekt ligji till, por i përgatitur nga qeveria e Kosovës, do të vinë në kuvend në vjeshtën e këtij viti. Ndjekim në vazhdim deklaratat lidhur me projekt ligjin për çmimet e produkteve medicinale. Projekt ligji për çmimin e banave është kambaru, është i krym, është jashtëzakonisht i mirë, edhe ju keni me pas shansen me ndoshta me shtu diçka, ndoshta me hek diçka, po sigurisht do ta keni shansen që ta bëjmë edhe më të mirë, ta bëjmë ligjin më të mirë. Unë po pajtohem me të gjithë juve se ne duhet kemi ligj. Se ne jemi vetëm Belorusia dhe ne nuk kemi ligje për këte, këte do t'a bëjmë. Edhe këto do t'a rëzojmë ne seancën vjeshtore të kuvendit të Kosovës. Pse nuk e rregulluat për dy dekada çështjen e çmimit të banave dhe pajisjeve dhe produkte medicinore? Pranojeni që nuk e kishit qëllim, as tash nuk e keni qëllim. Rregullimin e çmimit të banave për qytetarët dhe në interes të qytetarëve. Por, keni qëllim për shtatjen e tyre për interesat kompanive dhe zinxhirëve ku ju keni hise. Nëse vërtet doni të reflektoni e të shërbeni vendit me diçka produktive, atëherë propozoni diçka që ne nuk e kemi në agjendë. Dhe kështu bëheni edhe kreativ, edhe konstruktiv. Ky projekt ligj është për me ndalë abuzimet edhe keqpërdorimet në sektorin e farmacisë, edhe tregtin me barnat. Unë vjen shumë keq kur vrejtjet për këtë projekt ligj vijnë prej punonjësve të kompanive farmaceutike, edhe kjo tregon që kjo e sqaron më mirë pse vetëvendosja është kundër këtij projekti ligji. Kjo çështje duhet ta merr një verdikt sa më shpejt në mbrojtje të qytetarit dhe të pacientit ton. Ne dhe përkrahim si të tillë, do të japim kontributin nëse merr votën e cila do duhet ta merrte, janë edhe 2 muaj të tjerë që të gjithë ata të cilët kanë qëllimin që të ndihmojnë qytetarit, mund t'japin propozime, mund t'japin ide, mund të ndryshojnë në masë të madhe të konsiderueshme ligjin e propozuar dhe mos shkojmë duke e shtyar në tërsi. Është një iniciativë e cila duhet me u pa përtej një gjykimi të ngusht të cilin e ka qeveria dhe shumica në këtë kohë. Në qovë se esheni një kështë në ngusht, atëre kemi me arë në një pozit, kur se cilin tem, se cilin ligjë, do të ashojmë ngusht. Dhe mendoj që kjo e qënë në një blokad kuvendin e Kosovës. Për këtë arsye eftoj lëvizjen vendendosi që të miratoj nismen legislative të Partisë Demokratike, e cila kërkon
regulim dhe shumica e neneve të parashtruara këtu janë në vit të plot me diskutimet që u tha, ndërsa komentet dhe çështjet që u ngritën gjatë diskutimeve të inkorporohen në lezën e dytë. Por ndryshe, ju them, në shtator shkojmë në blokadë, për shkak se si opozit, pastaj do të kemi na pozicionin tonë opozitar. Çdo gjë është gati për fillimin e kthimit të veturave me targa ilegale në targa RKS, ka njoftuar Ministria e Punëve të Brendshme pas takimit që Ministri Gjelaj Sveshla ka pasur me koordinatorët e qendrave të automjeteve. Të hënën fillon afati 2 mujor për qytetarët që kanë targa të lëshuar nga autoritetet e Serbisë, t'i kthejnë ato në targat e Republikës së Kosovës. Në qërshor, qeveria mori vendim që t'u jepët afat qytetarve deri me 30 shtator që t'i largojnë targat ilegale. Si pas njoftimit të Ministrisë së Punëve të Brendshme të premtën, Sveshle ofrojnë bështetin e plotë të ti dhe të qeverisë me qëllim të realizimit të këtij objektivi që është në të mirë të të gjithë qytetarve, sepse përmirëson sigurinë në trafik, ul numrin e veturave pa regjistrim dhe përmirëson sigurinë në përgjithësi, thuhet postjerash në njoftimin e Ministrisë së Punëve të Brendshme. E për zbatimin e vendimit për zëvendësimin e targave ilegale, juftoj të ndiqni një bisedë të realizuar me shefën e kabinetit të Ministrit të Brendshëm Jeta Tela. Atëre janë bërë të gjitha parapërgatitjet në fakt për riregjistrimin e veturave që mbajnë akronimet e qytetit të Kosovës. Që prej marrjes dy vendimeve shumë të rëndësishme të qeverisë së Republikës së Kosovës, i pari që ka të bëj me regjistrimin e targave ilegale në targa RKS, si dhe vendimi i dytë që ka të bëj me pajisjen e dokumenteve hyrje dalje për të gjithë ata që posedojnë dokumente të lëshuara nga institucionet e Republikës së Kosovës dhe do të hynë në përpikat kufitare të Republikës së Kosovës. Ministria e Punëve të Brendshme, si Ministri përgjithse, i ka bërë të gjitha pregaditjet e nevojshme që ky proces të fillojë me sukses. Në kuadër të këtyre pregaditjeve, natyrisht se janë ndërmarrë disa veprime për pregaditje që nënkuptojnë edhe bazën ligjore, por natyrisht edhe angazhimin e burimeve të nevojshme njerëzore, po ashtu pregaditje edhe për trajnimin e stafit të qendrave për regjistrimin e automjeteve me ndryshimet e reja ligjore të cilat janë bërë dhe natyrisht pjesa tjetër që ka të bëjë me pregaditjen e fushatës e cila tashmë ka filluar për informimin e qytetarëve për këto dy vendime. Po dhe i stajnë të informuar banorët e këtëre viseve të banora, kryesisht në banorë sërbë, mbi detyrimin që kanë që ti riregjistrojnë veturat e tyre deri me 30 shtator. Ne kemi filluar që një javë që të plasojmë informacione të ndryshme për mes kanaleve zyrtare të Ministrisë së Punëve të Brendshme, për t'i njohur ata me të gjitha procedurat që kanë të bëjnë me regjistrimin e targave ilegale në targa RKS. Natyrisht që kemi komunikuar edhe përmes rrjeteve sociale, por kjo ka filluar dhe do të vazhdoj edhe në metoda të tjera, qoftë në takime me qytetar apo në takime derë më derë që i thonë. Një pjesë tjetër e fushatës ka pas të bëj edhe me distribuimin e broshurave informuese në për të gjitha pikat kufitare, e cila është bërë për mes policisë kufitare, po edhe nga policia, të më thonë, operativa, dhe kështu do të vazhdojmë vazhdimësi. Ne e kemi vërejtur që pasi kemi filluar kampanjën, kemi pas edhe pyetje interesim prej qytetarëve individual të cilët kanë shkruar në zyrën tonë të medjave, dhe ju kemi përgjigjur edhe individualisht për ndonjë sqarim shtesë që ata mund të kenë kërkuar dhe natyrisht do të vazhdojmë këtë komunikim të drejtë për drejtë për të sqaruar gjithë vendimin dhe rëndësinë e zbatimit të këtij vendimi. Pra shumë e rëndësishme të komunikohet drejtë për të gjithë qytetarët që ky vendim është i papërsëritshëm. Do të thotë regjistrimi i targave ilegale në targa RKS fillon këtë të hënë me datën 1 gusht dhe do të përfundoj me datën 30 shtator. Për këtë arsye ne kemi para pa edhe lehtësirat e nevojshme për gjithë këta qytetar me qëllim që t'ju mësojmë që ky proces të shkojë sa më lehtë për cilat mund të flasim ndërkohë. Po, dhe a mendoni se do të ketë sfida në implementimin e kësaj marrëveshjeje, marrë parasysh gjendjen në veri të vendit posaçërisht? Ne në bazë të vlerësimeve mendojmë që ky proces do të shkojë drejt.
I kemi bërë të gjitha pregatitjet e nevojshme që të mbajnë komunikimin, informimin e drejtë, të adresojmë çdo sfidë që mund të dalë. Natyrisht që organet e rendit në këtë rast edhe policia e Kosovës në vazhdimsi bën edhe vlerësimin e situatës dhe ka shqiksoj edhe planet e veprimit me qëllim të ofrimit të sigurisë publike në vazhdimsi. Po dhe ne sot vizituam pjesën veriore të Mitrovicës dhe pam që disa banor shprehën të bindur se nuk të ta implementojnë një vendim të tillë. Çfarë të ndodhë me ato vetura që edhe pas datës 30 shtator do të vazhdojnë të qarkullojnë me targat e skaluarës? Natyrisht, unë në këtë fazë dëshiroj të jem optimiste dhe të bëj thirrje për gjithë qytetarët që të shfrytëzojnë këtë rast, këto lehtësira të cilat janë bënë dhe të bëjnë regjistrimin e targave ilegale në targa RKS me qëllim që t'i kthehen ligjshmërisë. Si ka dhe në fillim, do të thonë ky vendim është i papërsëritshëm, për këtë arsye ne dëshirojmë që bashkarisht në vazhdimsi të komunikojmë me qytetarët dhe të përmbyllim me sukses këtë proces të rëndësishëm. Nëse do të ketë refuzim, natyrisht që do të vazhdohet në bazë legislacionit fuqi të veprohet në këtë aspekt. Pra, realisht ju thoni se nuk do të ketë zëmbrapsje nga këto data të përcaktuara, nga një kushti deri me 30 qershor. Në këtë interval kohor të gjitha veturat do të riregjistrohen. Natyrisht vendimi i qeverisë së Republikës së Kosovës, i cili është marrë në fund të muajit qershor, i ka dhënë udhëzimet e qarta për periudhën kur qytetarët mund të shfrytëzojnë këtë të drejtë, e që është 1 gosht 2022, 30 shtator 2022, dhe kjo na e përcakton afatin kohor për të cilin ne e kemi llogaritur që është i mjaftueshëm, duke marrë parasysh edhe lehtësira të cilat janë ofruar, është i mjaftueshëm për qytetarët që t'i marrin këto shërbime në qendrat e automjetit. Po dhe me qenë se thatë është një vendim i papërsëritshëm, mund të perceptohet se nga data 30 shtator asë një vetur me targat akronimeve të qyteteve të lëshuara nga Ministria e Punëve të Brendshme të Serbisë nuk të qarkulloj brenda teritorit të Republikës së Kosovës? Si që cika dhe me herët, pas kësoj date, natyresht në fuqi do t'jen legislacioni i cili i parashet që ka ndodh me të gjitha ato veturat të cilat janë të paregjistruar. Dhe çfarë parashë konkretisht legislacioni? Ka varësisht prej situatave të ndryshme, por në këtë rast ne jemi të përkushtuar që brenda këtyne 2 muajve të bëjmë thirrje që të gjitha veturat të cilat kanë mbetur të regjistrohen. E çfarë cilat do t'u ofrohen afër banorëve për riregjistrimin e veturave të tyre? Natyrisht që ne i kemi analizuar situatën dhe gjitha pengesat që mund të dalin në këtë aspekt dhe për këtë arsye kemi ofruar një sër lehtësirash për qytetarët, të cilët i posedojnë këto targa, dhe këtu parashihen disa obligime nga të cilët qytetarët lirohen, e të cilat janë taksat doganore, taksa administrative në qendrën e regjistrimit të automjetit, tarifën për targën, tarifën për pajisje me certifikat të regjistrimit. Janë këto lehtësira të cilat do të mund t'i gëzojnë të gjithë banorët që dëshirojnë të kalojnë në targa legale të Republikës Kosovës. Po, këto janë, po, natyrisht janë edhe disa obligime të cilat ata duhet t'i përmbushin, dokumentet që qytetarët duhet t'i posedojnë për të bërë regjistrimin, janë certifikatën originale të regjistrimit të mjetit, certifikatën e rregullsisë teknike, policën e sigurimit, dokumentin e identifikimit të Republikës së Kosovës, patent shoferi me afat të vlerëshëm dhe dëshminë mbi pagesën e taksave rrugore dhe ekologjike. Ju falenderojmë shumë për kohën. Ju falenderit juve për interes. Pra nga e hëna shtetasit e Serbis, që do të hynë në Kosovë, do të pajisë në fakt me një dokument hyrje dalje. Ma antë një njoftimi, qeveria Kosovës ka bërë të ditur se çdo person që paraqitet për kalim të kufirit shtetëror të Republikës o Kosovës me dokument identifikimi personal të lëshuar nga autoritetet e Serbis, do të pajisët me dokument hyrje dalje. Menaxheri i Bankës Botërore për Kosovën Massimiliano Paoliucci ka përgëzuar deputetët e Kuvendit të Kosovës për ratifikimin e marrëveshjes financiare me Bankën Botërore për financimin e politikave zhvillimore për financa publike dhe rritje të qëndrueshme, nga e cila do të përfitojnë populli dhe ekonomia e Kosovës. Ky financim në vlerë prej 50.6 milion euro, sipas tij, do të mbështesë reformat e Kosovës drejt përmirësimit të transparencës fiskale, zhvillimit të sektorit privat dhe
rritjes së qëndrueshmërisë mjedisore. Ambasadori amerikan në Kosovë Jeff Hovenier deklaroi se respekti për trashëgiminë fetare dhe kulturore është një ideal që çmohet në çdo demokraci moderne dhe multietnike. Sot isha nderuar në kremtimin e vitit të ri islamik me myftiun tërnava në xhamin e madhe dhe diskutimin e mënyrave të garantimit që çdo kosovar të praktikojë besimin pa diskriminim, ka shkruar ambasadori Hovenier në Twitter. Nga 3702 teste, 1480 persona kanë rezultuar pozitiv me COVID-19 në 24 orët e fundit. Sipas ministrisë, në 24 orët e fundit nuk është regjistruar asnjë rast i vdekjes, ndërkaq numri rasteve aktive me COVID-19 ka arritur në 10684 raste. Punëtorët e pastrimit dhe sigurimit të institucioneve publike shëndetësore kanë protestuar ndaj mosprofshirjes në shtesat prej 10% nga paga bazë. Kjo pako është aprovuar ditë më parë nga Qeveria e Kosovës për mjekët dhe infermierët, por nuk janë përfshirë kategoria e sigurimit dhe pastrimit. Kryetari i sindikatës së punëtorëve të sektorit privat, Jusuf Azemi, i bëri thirrje qeverisë që të përgjigjë ndaj kërkesave të tyre. Në të kundërtën, ai paralajmëroi radikalizim në fakt të masave. Për 30 minuta, punëtorët e pastrimit dhe ata të sigurimit të qendrës klinike universitare protestuan sot para drejturisë, ku kërkuan që edhe ata të jenë pjesë e pagesës shtesë prej 10% të pagës bazë. Ata thanë se kjo mos përfshirje nga ana e qeverisë është diskriminuese. Se cili punëtori sigurimit e për çdo klinik është e ka mundësinë e infektimit të kalu pacientat me COVID aty, edhe kështu që kemi dalë për që ata, kemi dalë në këtë protestë dhe do të vazhdojmë protestën tutje, me qenë se nuk kemë arsye pse mund danën kanë kjo shtesë. Jena anashkalu gjithmonë, nuk përfshimi, dhe me thonë këta njerë që jenë përgjes për këtë punë që nuk përzbatojmë panacit në këtë dzetë, me protestu, dhe me thonë këta kanë shkej ligjën me dy kamët, le të jenë të vedishëm, le të adinë se nuk nalëme me kaqë. Le ta marrë një herë për gjithmonë seriozisht këtë punë, se nuk është hajgare me shtyllën e klinikës. Shtylla kryesore e klinikave janë këta punëtorë që pishin sot. Ndërsa kryetari i sindikatës së sektorit privat, Jusuf Azemi, tha se në këtë rast qeveria e vendit është në kundërshtim me vendimin e vet, sepse staf mbështetës janë punëtorët të sigurimit dhe ata të pastrimit. Fakti që këta nuk ulen të bisedojnë dhe të analizojnë mirë që çka do të thonë ky vendim që po e tham trop. Këtë vendim nuk e kanë bo as okupatorin vitet 90-99. Këta janë njerës të qmuashëm, gjithkunën bot e du të qmuan edhe tek ne. Ne si sindikat e kemi bërë dhe du të bëjmë maksimumin dhe kjo qeveri, jo për hirë tonin, për hirë të ligjit nuk ka qare pa i pagu këta punëtorë, sepse për ndryshe ne për një kohë shumë shkurt do të shrujmë masat dhe do të i radikalizojmë. Azemi tha se sindikata e punëtorëve të sektorit privat ka paditur qeverinë në gjykatën themelore, ku sipas tyre gjatë këtij viti ndaj punëtorëve të sigurimit dhe pastrimit është në borx prej 1 milion euro. Kjo protestë u përkra edhe nga shoqata sindikale e punëtorëve shëndetësor në QKUK. Gjykata themelore në Prishtinë ka njoftuar se i e ka caktuar masën e paraburgimit prej 1 muaji të pandehurit HM, i cili dyshohet për sulm seksual ndaj një 6-vjeçare në Prishtinë. Me rastin e caktimit të paraburgimit, gjykata ka marrë parasysh peshën e rënd të veprës penale. Të paktën 40 të burgosur janë vrarë, mbi 70 janë plagosur nga sulmi me raketë në një burg në qytetin Olinivka që ndodhët në rajonin separatist të Donetskut. Rusia ka akuzuar Ukrainën për raketimin, dërsa Ukraina ka thënë se Moska po përpiqet i fshehë dëshmit për torturat ndaj të burgosurve Ukrainës, ku besohet se ndodhën edhe ushtarët që ishin dorëzuar nga fabrika e çelikut Azovstal në Mariupol. Yeah.
Ministria ruse e mbrojtjes ka raportuar për vdekjen e 40 të burgosurve Ukrainas si pasoj e granatimeve nga ana e forcave ukrainase të një burgu në Olenivka, që ndodhet në rajonin e Donetskut e që kontrolohet nga separatistët. Daniel Besonov, zëdhënës i autoriteteve okupuese të Republikës Popullore të Donetskut, ka thënë se numri i viktimave mund të rritet. Zyrtarët kanë njoftuar se në këtë incident janë plagosur 75 të burgosur tjerë, por edhe 8 pjestar të personelit të burgut. Ushtria Ukrainase ka mohuar të ketë kryer këtë sulm, ndërsa ka akuzuar Rusin për bombardimin e burgut. Moska po përpiqet që t'imbuloj dëshmit për torturat e kryera ndaj të burgosurve Ukrainas në këtë vend, ka thënë ushtria ukrainase. Lajmi për këtë ngjarje të rëndë nuk ka mund të vërtetohet nga burime të pavarura. Mikhailo Podolyak, këshilltari presidentit Volodymyr Zelensky, ka kërkuar reagimin e organizatës së kombeve të bashkuara, por edhe organizatave tjera rreth këtij sulmi. Dyshohet se në këtë burg ndodheshin edhe pjestar të ushtrisë ukrainase nga fabrika e qelikut Azovstal në Mariupol. E në zhvillime tjera, 5 persona janë vrarë dhe mbi 25 janë plagosur kur raketat goditën qytetin Kropivnitski, ndërsa janë goditur edhe rajonet veriore dhe jugore të Ukrainës. Forcat ukrainase kanë goditur me raketa me rrezet të gjatë veprimi një urë të rëndësishme në qytetin Herson, duke bërë urën të pashfrytzueshme. Ushtria ukrainase ka paralajmëruar se Moska tani po ripozicionon forcat e saj nga Ukraina lindore për të mbrojtur rajonin Herson. Të paktën 8 persona kanë vdekur si pasojë e përmbytjeve në shtetin Kentucky në Sheba. Guvernatori këtij shteti ka shpallur gjendjen e jashtëzakonshme, ndërsa në veprim është vënë edhe garda kombëtare. Autoritetet kanë thënë se numri viktimave mund të rritet. Të paktën 8 persona kanë humbur jetën nga përmbytjet që preken pjesën lindore të shtetit Kentucky në Sheba. Qindra shtëpi janë shkatruar, ndërsa ekipet e shpëtimit po punojnë pandërprer për të mbërritur në zonat që janë më në nevoj në kohën kur stuhia e shiu po vazhdon. Zyrtarët kanë thënë se numri i viktimave me gjas mund të rritet. Rritja e nivelit të ujit ka bërë që të shkatruhen edhe ura, të shkaktohen telashe në sistemin energetik, qytetarët i ka detyruar që të ngjiten në kulmet e shtëpive të tyre, ndërsa shtëpit dhe automjetet e disa familjeve janë marrë nga uji. Guvernatori Andy Beshear ka shpallur gjendjen e jashtëzakonshme, ndërsa në një konferencë për shtyp ka thënë se vendi po përballet me një nga ngjarjet më të rënda dhe më shkatërruese të përmbytjeve në historinë e shtetit. Në Kentucky është vënë në veprim edhe garda kombëtare. Meteorologët kanë parashikuar se shiu do të vazhdon të bjerë edhe ditën e premte, që do të vështirëson edhe më shumë situatën. Të ndëruar shikues, me kaq po përfundoi magazinën informative Info Plus. Miru pafshim të hënën në vikend të këndshëm.